ankesash në OSHP, dashur të presim deri sa të kalon afati dhe OSHP-ja të merë një vendim. Tani kemi tashmë një operator të ri, i cili gjatë javëve të para të punës së ti, është e vërtet që ka shkaktuar disa vonesa në dërgimin e pasaportave. Natyrisht që me një operator të ri edhe institucionet vendase, nga njerë ka nevoj për dokumentacion të ri, pra ndaj, jo vetëm që kemi shqiptuar një vrejtje lidhur me vonesa që ka ndodhur në fillim, mirë po unë kam pasur edhe një biset edhe me pronarin e kompanisë e cila i transporton pasaporta dhe dokumentet tona tjera. Kam përshtypjen të faktën në bazë të informacioneve që i kemi ndërkohë, që nuk ka më vonesa të kësaj natyre edhe që procesi po ecën në rregull. Nëse do të marrim ankesa të reja nga qytetarët tanë, natyrisht që do të ndërhyjmë, sepse interesi ynë primar është që dokumentat të arrijnë në kohë, të arrijnë ashtu siç janë premtuar edhe në momentin kur kanë dorëzuar. Zakonisht kur ndron operatori ekonomik, siç e kemi parë dhe në këtë rast, nganjëherë ai fillimi është pak më i ndërlikuar, mirë po me kaq sa jam unë informuar, kjo çështje është zgjidhur tashmë. Në radhë të parë, lejoni të filloj me këtë të fundit. Ne ende nuk kemi bërë thirrje që qytetarët tanë të mos kalojnë nëpër Serbi. Thirrja e fundit ka qenë që kur kalojnë nëpër Serbi të kenë kujdes të shtuar dhe të shmangen rrugëve të cilat identifikohen si rrugë të papërshtatshme. Mirë, po ende nuk e kemi bërë thirrjen finale nëse do të jetë nevojshme që të shmanget komplet kalimi nëpër Serbi. Është e vërtetë që jo vetëm tani në rastin e qytetarit Faton Hajridi, por edhe në shumë raste të tjera kalimi nëpër Serbi ka qenë i mbushur me probleme. Kemi disa arrestime të cilat janë krejtësisht arbitrare, për të cilat Serbia madje nuk ka asnjë lloj legjislacioni për t'i ndjekur. Natyrisht që si Republikë e Kosovës pak mund të ndikojmë në institucionet e Serbisë, mirëpo thirrje tona partnerëve tanë, qoftë të Shteteve të Bashkuara, qoftë të Bashkimit Evropian, nuk kanë munguar asnjëherë, sepse ne mendojmë që duhet të jetë një temë më prezente në tavolina tona. Kosova është antare e një mekanizmi të krijuar nga Kanadaja, i cili merret pikrisht me arrestimet arbitrare të një shteti kundër një shteti tjetër. Në mesin e tyre e rasteve që janë trajtuar janë edhe disa gazetarë të cilët, gazetarë amerikanë të cilët Rusia i ka rëmbyer për shkak të raportimeve të tyre lidhur me Ukrainën. Ne i kemi kontaktuar edhe këtë mekanizëm, pjesë e cilës është edhe Republika e Kosovës, dhe ne përpiqemi të angazhojmë çdo segment me qëllim që arrestimet arbitrare qytetarëve tanë në Serbi të marrin fund. Nuk mund t'ja premtime se do të marrin fund, sepse si që shihni është shumë destruktive qasja e Serbisë në raport me Kosovën dhe qytetarët e saj, jo vetëm gjatë muajve të fundit, mirë po sidomos që nga Banjska e këndej, mirë po kjo është një betejë e gjatë, është një maraton e gjatë në të cilën Republika e Kosovës dhe qytetarët e saj në fund të dalin fitimtar. Ndërsa sa i përket çështjes me qenë se apo kemi dhe pytje tjera? Nuk. Vendimi po. Vendimi për tarifat e reja tashmë ka hyrë në fuqi. Ambasadat janë pajisur me dokumentet e nevojshme, janë bërë bisedat para përgatitore të nevojshme, kështu që qytetarët tanë tashmë dokumentet e tyre i marrin me tarifat e reja. Jo, që nga e hënë, me sa di unë, edhe të hënën ka pasur dokumente kur janë kërkuar të cilët kanë. Dhe më thënë, kjo vendimi për konferencën bëhet sot për shkak se kemi pasur një motë shumë të nxehtë dhe nuk doja t'ju sjell në këtë sallë kaq të nxehtë në ato temperaturat larta, prandaj kjo konferencë vjen më vonë se sa vendimi të cilin e kemi marrë. Dhe nëse më lejoni, do doja të apeloja edhe njëherë për ndihmën tuaj në çështje të regjistrimit të qytetarëve të Kosovës kudo që janë. Kërkojmë bashkëpunim të sinqertë me të gjitha mediat me qëllim që regjistrimi i popullsisë tashmë për atë jo rezidente të finalizohet me sukses, sepse mendoj që të gjithë ne, jo vetëm institucionet, por edhe mediat, edhe gastronomia, edhe hoteleria, edhe kompanitë ndryshme që ofrojnë shërbime të ndryshme, do të mund të përfitojnë shumë nga të dhënat sakta të cilat do të mund t'i mbledhin.